Patjetër, normalisht ajo që mund të vërejmë është që gjithmonë njerëzit në panikë sipër dalin në mënyrë kaotike ose grumbullohen në pika jo të qarta, le të themi, ose jo të sigurta, sepse shpesh e rrin poshtë godinave ose rrin shkojnë diku në një kafe apo dalin në sheshe jo të sigurta. Natyrisht, ne duhet jemi të sigurt në vetëm në zona ku nuk kemi objekte ose struktura të cilat mund të shëmbejnë dhe mund të godasin. Ndërkohë, gjatë qëndrimit në banesë, është çike vështirë të japësh këshilla standarde, por ajo varet nga sjellja subjektive e njerëzve. Natyrisht, duhet të evitojmë ashensorin. Dhe nëse jemi në objekte të larta, në cilat ne do përdorim shkallët, duhet të largohemi parmakëve, le të themi, ose duhet bëjmë kujdes gjatë zbritjes. Nuk mund të themi që gjithmonë e kontrollojmë këtë sjellje, por ajo që ne themi është që duhet t'i kushtojmë një vëmendje të veçantë, sidomos duhet të përkushtojmë për fëmijët apo për të moshuarit në momentin që ne dalim. Për t'i shoqëruar ata e keni fjalën. Në mos gaboj të paktën në atë kohë na u tha mos dilni pa mbaruar tërmeti. Është saktë? Po, është e natyrshme që nuk është saktë sepse edhe të duam ne nuk arrim dot në një kohë të shkurtër sa përjetohet goditja, ne nuk arrim dot të dalim, por ne duhet të sigurohemi që të pozicionohemi në këndet më të sigurta të shtëpisë, aty ku ne nuk mund të jemi domethënë në goditjen e sendeve që mund të bien apo suvas apo pra cilat janë këto vende? Cilat janë këto vende? Po zakonisht janë zonat e armuara, ose trarët e dyerve, ose të futemi poshtë në një tavolinë të fortë ose objektit fort që mund të na suportojë goditjen që mund të ndodhi për shkak të rënies së objekteve. Por kjo është vetëm disa sekonda ajsa ndodh goditja kryesore. Menjëherë pastaj ne duhet të dalim në mënyrë të organizuar të qetë nga strukturat, sepse ne nuk e dimë asnjëherë nëse pas goditjes radhës ose një goditje tjetër që mund të ndodhi, mund të na shkaktojë dëme. E qartë. Dakor, kjo thjesht për të rikujtuar rregullat, dhe sigurisht i shpresojmë që të mos kemi nevojë që t'i zbatojmë këto këshilla. Genci, në rrugë dje apo? Në shtëpi, me stoicizëm. Me stoicizëm, e ndjeve apo? Ashtu dhe sot dy herë po, po pa një shqetësim më. Nuk u shqetësove, a? Pati në njëri që pa unë u shqetësove.